Ja kemi një këtë është dashur miq, si që e tha që kemi misafirën ton të Uta Bajrami, është studente farmacisi, mirë po, e cila do të na flet pikërisht për ditën e poezis Shqipe. Dit kjo, e cila vetëm se ka filluar, konkurs e cili vetëm se ka filluar, mirë po, si ka përfunduar të Uta nga farmacia pikërisht të jetë në kryesi të organizimit të kësaj dite dhe detajet për këtë ditë nga data kur, deri kur do të mbahet dhe deri kur ju mund të aplikoni me poezit tuaja, do të na jep informacionet ajo. Mirë më ngjesi, mirë se na jep. Mirë se ju gjeta. Fillimisht do të cek se jam e kënaqur që jam pjesë e këtij emisioni. Kënaqësia është e jona dhe e kemi thy pak se gjatë ditës së djeshme ishte një ditë e politikës, një ditë ku vazhdimisht i kishim ato lajme, ndërsa sot me ty në studio e nisëm javën për bukuri, flasim për poezi, flasim për një manifestim i cili organizohet pikërisht nga Komuna e Gostivarit. Në Komunën e Gostivarit. Gostivarit. Përshëndesim gjithë Gostivarit, gjithë ata që janë duke na ndjekur dhe të gjithë shikuesit tanë në fakt. Fillimisht më trego, je studente ku, sa vjeçare je dhe si ke përfunduar ti pjesë kryesis pikërisht në këtë organizim. Jam studente farmacist në Universitetin Shtetëror të Tetovës, absolvente. Pra në prakë të diplomimi. Që ke afru në diplomim tashmë. Po, falemderit. Sa i përket aktiviteteve që kanë të bëjnë me rinin, gjithmonë kam qenë interesuar për këto gjëra dhe jam pjesë e këshillit rinor viti 3 me radhë. Tani jam gjithashtu edhe antare e kryesis dhe vazhdoj pra të jap kontributin tim për rinin e Gostivarit. Sa është e vështirë të punosh me të rinjtë? Sa është e vështirë ndoshta ti mbash afër dhe t'ju japësh atë emocionin, energjinë, vullnetin pozitiv për shkruar poezi, për t'u marrë me aktivitete? Shënë, si se pari pra besojmë në vetvete se mund të bëjmë ndryshim pra në shoqërinë tonë. Dhe pra fillimet, ndryshimet fillojnë pikërisht prej vetvetes, pastaj edhe prej shoqërisë. Do të thonë se ne e kena dëshirën që të bëjmë ndryshim, ndryshimi do të bëhet, gjithashtu dhe mundojmë të arrim të rritë të gjithë të rinë të Gostivarit, që edhe ato të përparojnë në të gjitha sferat e jetës dhe të jenë më aktiv në shoqëri dhe të japin kontribut për shoqërinë e tyre. Pikërisht, ashtu ndërsa dhe doja tani pak të kalojmë edhe në temë. Tema për cilën do të flasim është Dita e Poezisë Shqipe. Na trego pak rreth këtij organizimi. Cili vit me radhë është organizohet një manifestim i tillë dhe çka nuk kuptohet me Dita e Poezisë Shqipe? Ky konkurs organizohet si mjet edhe viti i 4 me radhë. Çdo vit kena pasur pra konkurues shumë, gjithmonë ka qenë numri në rritje. Vjet kishim 50 konkurues, kurse si mjet pritet të ketë edhe më tepër. Pra, Këshilli Rinor i Komunës së Gostivarit organizon pra në sajet të manifestimit Dita e Poezisë Shqipe, e cila bëhet me rastin e pavarësisë së Republikës së Kosovës, pra organizon Ditën e Poezisë Shqipe dhe hap konkurs letrar. Nga data, nga cila data hapet konkursi? Konkursi është hapur nga data 15 janar dhe të zgjas deri më 7 shkurt të këtij viti. Po të ka në kohë edhe 7 deri 8 ditë për të apliku me poezinë e tyre të gjitha ata që dëshirojnë apo. Të rinjtë të pra që mund të aplikojnë në këtë konkurs, duhet të jenë nga mosha 15 deri 25 vjeçare dhe të jenë pra banues të Republikës së Maqedonisë. Numri i poezive që mund të aplikojnë është 1, kurse tematika dhe motivet e poezisë janë të lira. Çto vit? Do të nuk është patjetër të jetë poezi me patriotike të themi kështu, sepse pra tematika, edhe pse është për pavarësinë e Republikës Kosovës, nuk do të thotë që duhet të jetë. Nuk është e potencuar vetëm që ullë njerat, mund të jenë nga të gjithë serat. Për dashurin e nënës, babajt, familjes, për dashurin ndaj një personit veçantë, po edhe për adheon apë. Cili është qëllimi që çfarë dëshironi të arrini me hapjen e një konkursit të tillë ju si organizatë? Ky konkurs e hapet për qëllim për stimulimin e nxënësve të shkollave të mesme, studentëve, të rinjve që të miren me shkrimin e poezive, të miren me krijimtari letrare dhe kulturore dhe gjithashtu krijojnë hapësirë për të afirmuar në mesin e shoqërisë. Po ashtu ky konkurs pretendon edhe për promovimin e vlerave kulturore dhe letrare, gjithashtu edhe pretendohet që të nderohet veprimtaria e disa letarëve që e kanë dhënë për njerëzit, pra për qytetarët e Gostivarit. Sa është e vështirë të bëhet përzgjedhja dhe në fakt si bëhet përzgjedhja e atyre të cilët pranohen në këtë konkurs?
Në këtë konkurs pa çdo vjet juria e cila përbëhet nga tre antar, siç dihet poeti mironjohur Lulzim Haziri, Lindita Ahmeti dhe një anëtar i tretë, çdo vit i përzgjedhin nga të gjithë poezitë konkurruese i përzgjedhin 10 më të mira, të cilat do të lexohen para publikut në qytetin e Gostivarit. Dhe prej atyre i zgjedhin 3 më të mirat, të cilat pra e marrin çmimin Sefer Selimi dhe po ashtu shpërblehen edhe nga komuna me vendi i parë 15.000 denar, vendi i dytë 10.000 denar dhe vendi i tretë 6.000 denar. Mirë, marrin një shumë të mirë, të mamusha ku edhe ndështë ajo duhem pak të holla. Ti stimuloj edhe më te për po, që të... Po, stimulim, do të çmimi pari, dytë, tretë, pari merë 6.000 denar, i dytë? I pari 15.000 denar, i dyti 10.000 denar dhe vendi i tret 6.000 denar. 6.000 denar, në rregull, shpresoj që ta kanë marrë informacionin e duhur të gjithë ata që janë të interesuar. Sa ka njerëz që të bohen, sa janë të interesuar qytetarët e Gostivarit, sepse jo vetëm të Gostivarit, ajo nuk bëhet vetëm për qytetarët e Gostivarit, besoj që mund nga të gjitha vendet të vinë, të jenë pjesëmarrës në atë aktivitet. Sa janë të interesuar njerëzit? Njerëzit, si që alojnë vitet, janë edhe më të interesuar. Në fillim, nëse ka pasu më pak, viti janë nështuar njerëzit që kanë interesim që të jenë pjesë e këti manifestimi kulturor dhe po ashtu edhe shumë i rëndësishëm, pasi që promovohet pra edhe veprimtaria e adhetarit tonë Sefer Selimit dhe po ashtu edhe bashkojnë këto dy data që të festohet edhe pavarësia e Republikës së Kosovës. Dhe kjo zgjon ndoshat e njerëzit, dëshirën që të jenë pra pjesë e këti manifestimi dhe që të dëgjojnë në poezit që i kanë krijuar pra generatat më të reja. Data 7 është data kur mbylleshte edhe konkursi. Ndërsa, manifestimi si manifestim mbahet me cilën datë? Manifestimi do të mbahet më 16 shkurt në kinemanë në qendrën tektare City Center në Gostivar. Në City Center, përveç poezisë, çka tjetër do të shfaqet në atë ditë? Do të ketë muzikë, do të ketë valla, apo diçka të tillë? Në fillim, pra, si të bëhet dhe hapja solemne, do të ketë një video dokumentar i shkurtë që do të tregojë veprimtarinë dhe jetën e arsintarit, poetit dhe adhetarit Sefer Selimi. Më pastaj do të rjedhin pra do të dalin në skenë konkuruesit që janë zgjedhur për 10 poezitë më të mira. Çdo njëri prej atyre do ta lexoj poezinë vet para publikut dhe pastaj do të ndahet kohë për jurinë që të zgjedh 3 poezitë më të mira. Gjithashtu do të ndahen çmime si lavdërimi për të gjithë pjesëmarrësit në konkurs dhe pastaj do të zgjidhen 3 vendet e para. Sa është e vështirë bëhet përgjegjësia dhe sa ndoshta keni frikë se mos të dëshpërohen ata që kanë konkurruar dhe nëse nuk marrin çmim, ndoshta mund edhe të demotivohen? Mendoj se çmimi primar. Po çmimi është primar, por pasi që edhe të gjithë pjesëmarrësit ato 10 poezitë më të mira që janë zgjedhur, marrin edhe lëvdata, gjithashtu ajo i stimulon që të vazhdojnë edhe më tepër. Nuk është se ato nuk Nuk është e poezia atyre, nuk është e mirë, mirë po gjithsesi duhet pa tjetër të përgjithet një dhe nuk mund të gjithë të jenë fitues. Po të gjithë janë në një farloj fitimtar pasi kanë bërri deri atë pikë që të jenë pjesëmarrës të manifestimi. Të jenë pjesëmarrës në këtë manifestim. Sa ju mbështet komuna dhe sa keni mbështetje nga vetë ata të komunës për këtë iniciativë, për këtë ide, kaq të bukur ta themi kështu për rinin tonë? Mbështetja e komunës në çdo aktivitet që e bëjmë ne si këshillorinor është e plotë. Domethënë prej fillim deri në fund të kemi na përkrahjen e komunës për çdo çështje, qoftë financiare, organizative, kemi përkrahjen e komunës të plotë. Çfarë janë ato aktivitete tjera, të cilat ju si rini e komunës së Gostivarit, në fakt i bëni i ndërmerrni në një vit, ta themi kështu? Përveç këto ata cek se komuna nda një presje 5 milion denar për aktivitete që i bën këshillrinor, ku përfshien 20 aktivitete në vit nga sfera të ndryshme, si që ndajte edhe këshillrinor në departamentin e shëndetësis, kulturës, sportit, dhe bëhen aktivitetet në lidhje me këto departamente. Shemu mund të marim nga departamenti i shëndetësis, ku jam edhe unë vetë,
ku bëhet manifestim për ditën e mjekësisë, ditën e veshkës, për të gjitha ditët pra që përfshihen në mjekësi, në sport organizohet olimpiada e sporteve që mbahet gjithashtu në Gostivar, në departamentin kulturor pra organizohet pra dita e manifestimit, dita e poezisë shqipe e kështu me radhë. Sa të duash aktivitete, vetëm ma ka njerëz që mund të marrin pjesë dhe ju përgëzoj shumë për këtë iniciativë. Ju faleminderit. Është hera e parë që jemi në studio, është hera e parë që flasim për një organizim të tillë nga Komuna e Gostivarit dhe që kemi përfaqësuese nga të rinjtë të Komunës Gostivarit dhe është nderë për ne. Më intereson të di, the edhe vetë se merresh me çështjen e mjekësisë sadopak. Sa e ketë vështirë kur vjen momenti të organizohet dita e veshkës, si që the, po ka ditëve të kancerit të gjirit, e cila duhet të shënohet në fakt gjithsesi. Sa e ketë vështirë të organizosh një gjë të tillë? Sa kemë mbështetje nga prindërit, nga më të afërmi, sepse ajo është ajo i cila ndoshta na shtyen dhe na ndihmon më tepër. Po mbështetje nga më të afërmi, nga prindërit e kam të plotë, gjithashtu edhe më tepër krenohen pasi merrem me këto aktivitete që do të jenë ndihmëse për shoqërinë tonë. Nuk është vështirë vetëm se duhet kohë që të organizohet gjithçka në rregull, pasi që ka studentë të interesuar, dhe gjithashtu pasi jam edhe vetë në sferën e mjekësisë, njoh dhe kolegë së studentë të kësaj sfere, gjithashtu kur kemi nevoj, për shembul për ditën e sidës, që është mbajt ligjerat informuese për qytetarët, ligjerues të kësaj kanë qenë studentët e mjekësisë. Në të ke kontakte, i ke ato qasjet e tua sa i përket kësaj sfere. Ke provuar vetë të shkruash në njerë poezi? Kam provuar, po, për kohët e fundit jo, kur kam qenë më e vogël, kisha më shumë prirje, tash edhe pse edhe me fakultetin. Jeni në një departament tjetër, mirë po. Po gjithmonë, po, poezia, që do këtë ka qenë dhe do të jetë pjesë e jetës time. Romane, sa lezoni ju të rinjtë atje romane nga letrarët shqiptarë tonë? Lexojmë romane, por më së shumti lexojmë romane që u jepin profesorët në përshkollat e mesme, që ti punojnë në formë lektyre. Më shumë diçka shohin edhe prej interneti, do një pjesës. Cili është ai që të ka pëlqyer ty më së shumti kur ke qenë zënës e vet? Kur kam qenë gjënës e vet, si lektyrë të preferuar e kam pas doktor Gjilpëra. Për gjete pikërisht këtë. Po më la për shtypje, gjithashtu edhe pra personazhi i veprës kryesore gjithashtu është një që studion mjekësi. Po rrete. Dhe ka lidhje më të prat më tërheku më shumë ajo. Unë jam e lumtur që të kemi në studio ty sot, që të kishim për të folë pikërisht për ditën e poezisë shqipe, për një ditë e cila shpresoj që do të shënohet si është më së miri. Mirë po, për para se të vim në përmbyllje të bisedës sonë, edhe njëherë të potencojme datën, nga kur deri kur është hapur konkursi? Data është, pra konkursi është hapur nga 15 janar dhe do të zgjasë deri më 7 shkurt. Evenimenti mbahet më 16 shkurt. Më 16 shkurt në kinemane e City Center në Gostivar. Dhe janë tre vendet të cilat do të marrin çmime, çmimi i parë, i dytë dhe i tretë. Dhe pashtu do të nderohen pra edhe me çmimin Sefer Selimi. Ky çmim jepet pra në nderim të Sefer Selimit, i cili ka qenë një arsimtar, poet dhe gjithashtu patriot i shquar, i cili njihet si nismëtar i luftës për arsim dhe barazim të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Ai u vran nga pushteti jugosllav më 16 shkurt të vitit 1968. Po ashtu pikërisht për atë edhe është përzgjedhur 16 shkurti. 16 shkurti dhe ky çmim jepet për nderim dhe veprimtarinë e tij dhe kontributin e madh që ai ka dhënë për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Mua së mbite që tjetër nëse ka mbetur diçka pa than? Vetëm se të sinder pra ti... Po? Po, ti bashkojmë këta dy datat, para të bëjt qëllimisht që të promovohet edhe pavarësia Republikës së Kosovës, edhe nderi për adetarin ton Sefer Selimi, bashkojmë këta dy datat që të nderohen këto të dy datat të rëndësishme. Një porosin nga ti për të gjitha ta, që janë duke në ndjekur dhe që ndoshta kanë frikë të konkurojnë për poezi? Unë do të kisha sugjeruar të gjithëve që në zemrën e tyre ekziston pra dëshira për letërsi, për të shkruajtur, le të konkurojnë me poezitë e tyre.
si mund të konkurojnë këtë nuk e potencu me shosh, si më kujtua në momentu fundit, për mes e-mail adresës, në Facebook faqen tuaj, dita e pozis Shqipë është Facebook faqa, ku ju mund të gjeni? Të gjithë konkuruesit konkurojnë pra për mes postës elektronike në e-mailin konkursiletrar@gmail.com. Konkursiletrar@gmail.com. Dhe këtu bashkë me poezin konkuruese e shënojnë emrin bi emrin, vend banimin, datë lindjen dhe një numër kontakti. Dhe thot, konkursiletrar@gmail.com. Emrin bi emrin, data e lindjes dhe vend banimin dhe numër kontakti. Të gjithë ju që jeni të interesuar, që keni prirje për të shkruar poezi të bukura, konkuroni dhe ndoshta do të jeni fatlum të merrni çmimin e madh vendin e parë. Faleminderit shumë, dashur. Ne do të shihemi sërish në aktivitetet e tjera që rini agustivar do të ketë. Faleminderit shumë. Ishte kjo një bisedë rreth poezisë shqipe, një bisedë rreth konkursit sa i përket ditës së poezisë shqipe. Mos harroni konkursi hapur deri në datën 7 shkurt, 16 shkurti është dita kur edhe do të mbahet manifestimi qendror kryesor. Ndërsa të gjithë që jeni të interesuar, aplikoni dhe provoni fatin, pse jo, ndoshta do të përzgjidheni me çmimin e parë dhe do të merrni një shumë vërtet të bukur dhe të mirë dhe do të keni nevojë se po stimuluese, sepse gjithsesi jemi edhe në datën e 14 shkurti dhe kemi nevojë ndoshta për të holla, apo jo. E vërtet. Faleminderit shumë, ne do të shihemi sërish. Ndërsa tash dashur miq, do t'ju lejmë në shoqërimin e disa promove të televizionit 21.